Italia është shteti më i prekur aktualisht në Europë me koronavirus dhe rregullat strikte aty shtyn Federatën Italiane të Futbollit të pezullonte aktivitetin, duke qenë se të gjithë personat duhet të qëndrojnë në shtëpi. Tomas Trakosha ka treguar për Top Channel se si është situata aty dhe si po vijon puna me klubin e Lazios. Janë ditët e vështira pse është diçka e re. Ta jetojmë, u duk pak ishte larg, ishte nga Kina, po erdhi shumë shpejt. Neve si ekip, si klub, kemi marrë masat, të rrim gjithë në shtëpi paktën për një javë. Na ka dhënë klubi një program për të vazhdojë shërbimin në shtëpi. Na është komunikuar që vetëm për gjëra të serioze mund të dalim nga shtëpia, si supermarket ose edhe do një farmaci maksimumin. Por sa mund të ndikojë kjo pauzë për shkak të koronavirusit në sezonin e Lazios, që po shkonte mjaft mirë? Gjë e parë është, njerëzit jenë mirë me shëndet, tani futboli shkon poshtë këtyre gjërave, tani është kryesore shëndeti. Neve nuk na intereson kjo tani, na intereson të jenë mirë familjet tona, gjithë njerëzit. Në fund një mesazh për të gjithë shqiptarët të cilët po përballen këto ditë me këtë virus, që ka ndryshuar jo pak jetën e të gjithve. Gjë e parë është të respektojnë sa më shumë masat që do japë qeveria tjenë në Shqipëri, se është nga gjërat që çdo njerëz mund ta ndihmojë situatën. Nuk është që vetëm shikoj lajmet edhe them, a nuk do na kapi ne, o kemu ta lejmë. Kur thotë diçka që qeveria do ta respektojmë, se vetëm ashtu mund t'ia dalim. Nuk duhet të kemi panik, normal, se po të kesh panik vetëm do gabosh. Duhet ta respektojmë masat që ka marrë qeveria dhe t'jemi sa më shumë të lumtur me familjen në shtëpi. Tani nuk mund të bëjmë diçka tjetër.